do të fitojmë zgjedhje të ardhshme më shumë se çfarë fituam në zgjedhjet e shkuara. Dhe patjetër që qëllimi ynë strategjik, jo dëshira, jo nuk është çështje dëshirash. Qëllimi ynë strategjik është të jemi bashkë në koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Lejoni t'ja u them, juve dhe të gjithë aty që na dëgjojnë, shumë kush është i tunduar të thotë t'ikim vetëm. Shumë kush thotë, ata të lesnijës bëjnë këshu, ata bëjnë ashtu, ata na morën qafë, ata na nxorën bojën, ata na nxorën kallajin, ata na nxorën suvan, gjoni miqtë mi. Kjo është strategjike, kjo nuk ka lidhje me sjelljet e caktuara të njerëzve të tyre, apo të njerëzve tanë. Ne duhet ta shohim këtë në planin strategjik. Çfarë ka fituar Shqipëria nga ky koalicion? E lëm pjesën se si mund të ishim bërë ndryshe shumë gjëra, sepse nga e thëna në të bërë është mes një deti tërë. Dhe për mua, sot, është ende më qartë që nuk janë njerëzit që korruptojnë sistemin. Janë sistemet që korruptojnë njerëzit. Nëse ne duam ta spostojmë Shqipërinë në një epokë tjetër, ne duhet të modernizojmë sistemet. Ne duhet ta bëjmë kontaktin e njerëzit me djallin e korrupsionit të pamundur. Se është një djallë që tundon. Tundon. Ama, gjithë të reforma, nuk do ishim bërë. Nëse ne nuk do kishim këtë koalicion. Sot Shqipëria nuk do ishte një vend më me shpres, më me shumë më tepër shpres se do bëhet shtet, nëse ne nuk do kishim këtë koalicion. Dhe kjo nuk është i çështje Dinamo me Partizan. Sigurisht, mi disnesh, ne jemi partner, jemi dhe konkurent. Pa tjetër. Ne duam të fitojmë kampionatin, duam të fitojmë LSI-a. Sigurisht. Por, është një konkurencë e shëndetshme. Kuadrit e një partneriteti strategjik. Do thoni ju, po pse nuk e thon ata? Pse nuk e thon ata? Normalisht, i madhi i bie thot çfarë do. Të vogli takon të mendohet. Por, unë jam besim plot se ne do të shkojmë së bashku dhe pavarësisht gjithave, dua që të gjitha kuptojnë që kjo është një aleancë strategjike për të ardhmen, nuk është një aleancë taktike për pushtetin tonë. Nuk është një aleancë taktike për kush është në këtë post, kush është në atë post, kush është në atë post. Është një aleancë strategjike për të majtën e gjeneratës tjetër. Edhe majta. Është njësoj si policia, njësoj si arsimi, njësoj si shëndetësia, njësoj si gjitha tjera. Nuk është akoma sot e majta e gjeneratës tjetër. Pa tjetër. Po, nuk diskutohet që nëse si jemi më të mirët, më të mirë shohim gjikundi. Dhe nuk jemi e keqja më e vogël. Jemi një forcë për mirë, pavarësisht të gjitha të qijave dhe të metave që kemi. Nuk i kemi borxh asnjëriu.